Grupet parlamentare ndalin nga lista e deputetëve partive politike. E drejta për organizimin e partimeve është një drejt kushtetuese që prevalon mbi rregulloren. Unë lexova një njoftim që më ka ardhur sot. Fakti që ju jeni konfuz, fakti që situata në Partinë Demokratike është kaq konfuze, edhe njëherë, jo qesharak bëni ju, qesharak bëni ju, që nuk dini se si zgjidhet kryetari i grupit parlamentar dhe sillni këtu 2-3 përfaqësues si kryetar të grupit parlamentar. Jeni konfuz dhe po krijoni një situatë pa precedent. Kjo situatë është një situatë pa precedent në kuvendin e Shqipërisë. Edhe njëherë, ju lutem, nderuar deputet, unë nuk jam këtu për sqaruar, jo, nuk jam këtu për sqaruar, presupozohet që secili për ju është i sqaruar dhe bazohet mbi rregulloren e kuvendit dhe mbi ligjet e këtij vendi. Po, po, zoti. Jeni konfuz, jeni shumë konfuz, zoti Bardhi. Jeni shumë konfuz dhe po e tërishni kuvendin në një situatë pa precedent, po e bënit vështirë shumë situatën edhe për publikun.